Mbështetur në programin vjetor të veprimtarive sportive të këtij viti, Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës në bashkëpunim edhe me zyrën rajonale të Federatës Shqiptare të Futbollit ka nisur sot turneun e mini futbollit në rang shkollash nëntëvjeçare publike dhe jo publike të qytetit të Durrësit. Në këtë turne marrin pjesë 160 nxënës të klasave të 6-ta dhe 7-ta, duke përfaqësuar 16 shkolla. Aktiviteti shtrihet në 3 ditë, 2 ditët e para me sistem eliminimi dhe dita 3 bën veshje gjysmëfinale dhe finale. Në këtë aktivitet marrin pjesë 16 shkolla të qytetit të Durrësit. Çfarë synon ky aktivitet? Ky aktivitet synon masivizimin e veprimhapjen e futbollit në përshkolla, do të thonë spikatjen e talentëve të vegjël që në mënyrë tash në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit i hapim një rrugë tjetër, një rrugë si profesionist në rrugën e sportit. Federata Shqiptare e Futbollit nëpërmjet zyrës rajonale të Durrësit i ka vlerësuar dhe mbështetur gjithnjë aktivitete të tilla në këto grup mosha për masivizimin gjithnjë më të gjerë të këtij sporti kaq popullor. Federata Shqiptare e Futbollit i ka mbështetur gjithmonë të tilla aktivitete. Kjo për faktin edhe për masivitetin që krijohen dhe normale për nxjerrjen e talenteve që të evidentohen. Të gjitha ndeshjet e këtij turneu, i cili do të shtrihet në 3 ditë me radhë, do drejtohen në një grup gjyqtarësh të rinj nga Kolegjumi i Durrësit.